Këmbë shkrim është vendosur gjithka në për parcel. Në këtë form, familja Jashanica nga Slatina Epërme e Fush Kosovës po mundohet të pengoj një proces të privatizimit të shpalur nga AKP-ja. Kjo pasi ata po pretendojnë se kjo institucion po do të ashes këta 10 ari, si përfaqe kjo për cilet po thonë se është e tyre. Në këtë 30 arsh, 4 metori e 87 metra katror i kena shitun, 67, 5 ari e 13 metra i kena në shfrytëzim, 10 ari jënë që i ka marrën AKP-ja edhe po dënë me i shitun. Duke e parë se AKP nuk e ndali procesin, Shefkiu ankua në gjykatën supreme. Me gjitha të procesin nuk e ndali. Pse është të ju gut? Ako dikush përfitimet në mëllonë da i qisojna? Anë kitë rast duhet me posë ajo ma shumë dërim se na. E vlaj madhi Shefkiu të Shushriu e mban mend më së mirë se ku nisi kontestimi pronsis për këta djetari. Nga 30 saj kishte bërë pazar më të baba i tyre Fejzullahu. Se s'ka vetë hisë atër, na jo ku hëku s'ka vetë hisë. Ja, ko morë njërëve dhe ka dhe të këtjere si ka vjetis. Në AKP thanë se asnjëherë nuk privatizuan prona që nuk janë shëqërore. Zëdhën si Yli Kaloshi tregoj se është një ekip i tërë që i verifikon komplet dokumentet para se diçka të privatizohet. Me gjitha të në agjensi thanë se do të ndalonin këtë proces në rast se kështu vendos dhoma e veçant për AKP-n e gjykatës supreme.